Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam zgjedhur një recetë shumë të shëndetshme, të shijshme dhe të bukur njëkohësisht. Receta është makarona me perime. Për përgatitjen e kësaj recete, duhen këta përbërës: një gjysmë kilogrami makarona, pra 500 gram, një lugë çaj gjalp, jo shumë pra, 200 gram bizele. Ne kemi zgjedhur 3 karota sepse janë të vogla. Në qoftë se ju keni karotën e madhe, do ta përdorni një, por sasia kaq duhet. Duhen edhe një speci kuq, një speci shill, por unë i kam të kopshtë dhe janë të vegjël dhe i kam marrë nga 2 speca. Qumësht të pana edhe kripa si gjithmonë. Kemi vendosur ujë në zjarr për zjerjen e makaronës. Duhet të valoj ujit në fillim, më mrapa do të hedhet makarona. Pra siç e shikoni, uji tani po valon. Dhe hedhjen e makaronave të zjerë në 10 minuta, pra ka që kanë kohën e zjerjes. Ja hedhim edhe sasinë e kripës. Gjithmonë sasinë e kripës e kemi thënë varet nga sasia e gatimit që do të bëjmë, pra gjithmonë unë kam një lugë mesatare që përdoj në shtëpinë time. Sot do t'ja lë pak mangu, sepse do t'a hedhë tek kjo tenxheja tjetër, ku do të bëjmë zjerjen e perimeve. Pra e ndava siç më pat. Shumicën e hedha tek makaronat dhe një pjesë të vogël e hedha tek uji tjetër që do të zim perimet. Pra i vendosim makaronat në zjarr dhe i lëm për 10 minuta të ziejnë. Tenxheja tjetër që po shikoni uji që po valon, do të bëjmë hedhjen e bizelës, pra që të ziejë. Do të zim bizelet, do të zim edhe karota, në mënyrë që ku të servirin të jenë të shijshme dhe të bëra gati. Tani bëjmë prerjen e karotës. Karotën do ta prejmë përse gjati. Në momentin ku ta servirim makaronin, pra të dallohet, të kapet me peronin dhe karota, nuk do ta grim shumë të imët. Edhe speci nuk do ta presim të imët, pra të gjitha do t'i presim në shirita të drejtë dhe të gjatë, në mënyrë që të dallohen tek makarona, pra. Pra si që shikoni, bizelja tani është zirë, është bërë gati. Do ta kullojmë tek kjo kullojsa që i kemi apostafat për këtë punë. Nuk do ta heqim fare nga zjarri tenxherën, sepse do t'i hedhim karotat për zjerje. Pra në fillim zihet bizelja, pas bizeljes do t'zim karotën. Pra jo më këtë kemi zgjedhur si perim bizelen, por është një ndër perimet më të shëndetshme. Prandaj edhe ne sot e kemi zgjedhur ta gatuajmë makaronën me po. Tani do të bëjmë edhe zjerjen e karotës. Tani kanë kaluar 10 minuta nga koha e zjerjes së makaronave. Tani do t'i heqim nga zjarri dhe do t'i kullojmë. Vendosim tikanin në zjarr, hedhim sasinë e gjarpit, tash sa shumë e vogël, pra, një lugë çaj. Dhe në këtë moment do të bëjmë një skuqje të lehtë të specave, pra, se thamë specat nuk do t'i ziejmë. Sepse s'ka nevojë, sepse edhe nëse se i përdorim të freskët tek makarona, e ka një shije shumë të mirë, pra. Dhe të japim një skuqje të lehtë. Tani do të bëjmë hedhjen e bizeleve, pra. Bizele të zira të kulluara. Tani do kullojmë edhe karotën. Dhe i lëm për të gjitha të trija së bashku për 3-4 minuta. Do t'i lëm edhe për pak minuta perimet që të skuqen të gjalpit.
Dhe do të vendosim tiganin në zjarr sepse aty do të bëjmë hedhjen e panës dhe makaronat. Pra presim letrën e panës me gëshon të gatimet. Edhe panën e lëm të valoj. Perimet mbaron punëra, janë të kushtit. I takojmë nga zjarri, pana po valon, marrim makaronat që i kemi lënë të kulloj dhe jedhim tek qushti tona. Bajmë përzierjen e makaronave mirë tek qushti. Tani e stakojmë stupën pra në këtë moment, sepse makaronat kanë qenë të ngrohta, edhe qumshtit tona ka marrë val. I kemi përzirë mirë me qumsht. Tani do të hedhim zavatet që i kemi bërë gati. Edhe këto i nga zjarri, pra tani nuk kemi punë në zjarr. I trazojmë mirë të gjitha së bashku. Dhe të dashur miqtë e mi, receta në këtë moment ka përfunduar. Tani do t'i servirim në pijat, me pak djath kaçkavall sipër, me pak piper të zi, dhe janë të gatshme për servirje. Tani do t'i bëjmë hedhjen e piperit të zi, në qoftë se keni dëshirë, ne në familjen tonë e konsumojmë, prandaj po e hedhim. Dhe do të bëjmë edhe hedhjen e djathit kaçkavall pra nga sipër. Edhe sasia e djathit është sipas dëshirës. Por jep shije, prandaj gjithmonë pothuajse shoqërohet. Duke ju falendruar shumë për ndjekjen që më bët në këtë recetë, ju uroj një ditë të bukur, duke ju falendëruar dhe duke ju lutur të më bëni subscribe të kanali im. Ju falenderit, shihemi në video në radhës. Mirupafshim.